por nuk ka zgjidhje për këto probleme. Se këto që kemi paraqitur për shumë 10 pikat në vetë si shto dhe Bushati mund t'i marrësh njëra pas tjetrës, por duken edhe shumë të cekta. Në më thënë, pak preket ideja që duhet të bjerë sistemi. Se të bjerë një sistem, vërtet, nuk duhen 5 ditë. As 10 ditë, as 2 muaj. Sistem që kemi kryuar për 30 vjetë. Dhe spari, unë isha sot aty, spari këtë sisteme keni kryuar dhe ju bashkë me ata që janë. Këta e kanë bërë baltë, ndoshta, këtë sistem tani, po ju jeni ndërkryuesit e sistemi dhe duhet i thoni popullit shqiptar, spari duhet i thoni popullit shqiptar që hajde ta arrëzojmë këtë sistem. Ne do ta arrëzojmë si politik, por bashkë me këta e kemi bërë dhe si bëhet kjo punë. Unë nuk e pash me thënë drejtën. Keni një përgjigje, nuk shkoni në thelb të problemeve për të futur, si thua, mjetet për të operuar atje ku duhet. Si e mendon tani? Jo, e ndjeva edhe skepticizmin tënd, Ylli. Shumë mirë, nga shpirtrat e lirë gjithmonë pritet që të ketë një lloj skepticizmi. Por ftesa ime për të diskutuar mbi atë çfarë ishte sot platforma, jo thjesht për qeverinë tranzitore, por për zgjedhjet e lira, unë besoj që duhet parë pak edhe më me racionalitet, pak më me ftohtësi. Ti përgjigjem provokimit të Bushatit. Bushati thot, juve i keni identifikuar shumë mirë simptomat, por zgjidhja nuk është proporcionale. Madje, po t'ishe Edi Rama, do e kishe pranuar. Madje, po t'kishte pranuar Edi Rama këto, do fitonte prapë zgjedhjet. Ti përgjigjem provokimit me një kundër provokim. Ju besoni që Edi Rama fiton zgjedhje në qoftë se krimi nuk është më në xhiro? Ju besoni që Edi Rama fiton në qoftë se nuk e ka nën tutel drejtësinë? Ju besoni që Edi Rama fiton në qoftë se gjithë administrata shtetërore, dhe bëhet fjalë këtu për 100.000 njerëz, plus edhe familjarët e tyre të cilët në zgjedhje ai kthen të gjithë në një armatë elektorale, futet në zgjedhje me 400.000 me zero. Ju besoni që Edi Rama fiton në qoftë se 6 muaj para zgjedhjeve nuk jep tendera lart e poshtë për të cilat përdoren për të blerë vota? Unë besoj që po t'ishte Edi Rama dhe ta pranonte këtë, i pari që do ngritë dorën dhe thosha po, urdhro bujrum. Pse? Pse e them këtë? Sepse çështja e parë dhe thelbësore, ajo që ti më the që s'keni gjetur akoma thelbin, është zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Ne besojmë, këtu janë sigurisht jam i hapur për ta diskutuar, por ne besojmë që thelbi, zemra e gjithë problemit është çështja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kuptoj edhe gjën tjetër, edhe këtu jo thjesht për të bërë që të ndihesh ti mirë, por pse jo e pranoj, unë jam nga ata që e pranoj që në ngritjen e këtij sistemi tashmë të kalbur, këtij lloj deformimi të demokracisë, kemi edhe ne porcionin ton. Atëherë kur kemi në qeverisi, apo po duash edhe tani që jemi në opozitë, pjesë e gjithsaj pjese. E pranojën këtë dhe këtë porcion. Që do thotë, kërkesa juaj, besoj kërkesa e mediave apo edhe tepër, nuk është thjesht dhe vetëm çështja e bërjes së një procesi zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, por shkon përtej. Ngritja e një sistemi kushtetues, institucional, i cili të garantoj që mbas momentit pasi bëhen zgjedhje të lira e të ndershme, pushteti, dhe pushteti në këtë rast është ai kryeministrit, të jetë gjithmonë nën monitorimin dhe kontrollin e instrumentave tjerë, shteti i drejtës, apo dhe kufizime të tjera të tipit. Ti them unë, pak a shumë, ja kështu shpejt mund të them. Të shkon konkretisht. Ja pra konkretisht, Sistemi. Ta them unë se ç'është sistemi. Jo, po përfshim institucionet. Jo, pra ja ta them. Institucionet që keni ngritur ju. Ja ta them. Besoj një debat këtu që mund të kenë edhe të tjerë. Un kam mendimet e mia, po ta monopolizon debat. Jo, cili është problemi që kemi kur themi sistemi? Ta mbaroj Andi. U ngrit një debat. Domethënë, u ngrit atë tezën që me ato janë vetëm një pickim për Edi Ramën. Prit pra, ju mbronit kundërt. Besoj që kjo është një temë që mund të hajë debat. Dhe këtu mund t'japin argumenta pa kaluar. Me të njëjtin argument. Ja, të njëjtin argument. Po jo, po se po thuaj gjatë përgjithshme. Po jo, pra nuk janë sistemi ka institucionet. Institucionet që keni ndërtuar ju janë institucione të gjithë do flasim për sistemin apo për këtë temë që hapëm. Ylli ta mbaroj që të hap temë edhe për sistemin shumë shkurt edhe për Fatosin mas ndaj. Po jam dakord unë që duhet një lëvizje më e madhe që quhet sistem dhe sistem nuk përbën thjesht dhe vetëm proces zgjedhor. Jam dakord Andi. Sistemi di çfarë do të thotë apo jo? Që ti të ngresh shtetin e drejtës, të ngresh një institucione të pavarur që të jenë gjithmonë vigjilente. Të ngresh edhe një sistem tjetër parlamentar, do me 2 dhoma, do me një president nga populli, do edhe çështjen tjetër
të themi kufizimin e mandatit, prit pra tani. Atëherë, ajo që thot Andi, ajo që thot Andi është kjo, që jo një qeveri e shkurtër, siç e shkurtër, pa i quajmë, mund të arrijë këtë qëllim kaq të madh. Andi thot këtë gjë, duhet një qeveri që të ketë edhe një mandat të gjatë, dhe ajo qeveri me këtë mandat kaq të gjatë, të mund t'i bëjë të gjitha këto ndryshime, jo vetëm të procesit zgjedhor, sistemit zgjedhor, po dhe sistemit politik dhe institucional. Pyetja e vetme që kam unë, që mund ta diskutojmë këtu është, ju mendoni që një qeveri e gjatë, që zgjatë për shumë kohë, ku të kesh edhe pjesëtar shkaktarin e shkatrimit të sistemit, kundërshtarin apo jo? Ju mendoni se ai do të kthehet pa pritmas në ëngjël dhe pasandaj do të jetë ai që do të rindërtoj këto sistem që e duam ne, të cilin ai e shkatroi? Ky është absurd logjik. Pushtetet okulte rreth tij do shkërmoqen. Si do shkërmoqen? Si do shkërmoqen? Nuk shkërmoqen, sepse kjo dëshirë shumë e mirë që thuat ti. Domethënë, ju keni një pikë atje që thoni, po që me Edi Ramën dhe nuk do jepen më tendera, këtu do krijohet një normalitet. Ta saktësojmë këtë. Jo normalitet. Do me thënë, ta njerëz që kanë vjedhur për 5 vjet me Edi Ramën, po këta janë të dënuar të financojnë prap këtë sistem dhe e kuptove ku ishte. Ti thua që do bëhet një qeveri e gjatë teknike, se lexova shkrimin, dakor, ajo është ajo që sapo the, ku gjysma të jetë kjo pjesë e sëmur e financuar nga këto lobe okulte, dhe ti shpreson që këto lobe okulte që do të financojnë gjysmën e kësaj qeverie teknike, kjo do të bëj ëngjëllin? Jo, unë shpresoj. Mirë, ju do ta kundërshtoni këtë, sigurisht. Përderisa lideri juaj e mbronte me fanatizëm të gjë, lutem, Lubonja. Ja, ti futim bisedë gjithë të ftohet. Po lutem. E fundit. Se kemi unë të di se kam pasur herë tjetër në emision, po. Unë besoj që jam i qartë në ato që them. Unë besoj vetëm në një gjë. Gjëja e parë, siç ne mendojmë, është tulla e parë e sistemit të madh, është pikërisht ajo tulla e themelit që është sistemi i zgjedhjeve të lira. Ju e ndoqët prezantimin e opozitës. Mos e zgjatë më mirë të bëjmë dinamikë. Steka, okej, foto. Fit njëri, fut tjetri. Okej. Edhe kohë s'ke shumë këta. Tani, problemi sipas mendimit tim në thelbin e vet është pushteti i kësaj qeverie, që thoni ju. Kush do t'ja japi pushtetin kësaj qeverie? Si do ta kontrolloj në shtëpi. Domethënë, pikpyetja e parë që ngrihet tu është, ore, si do zgjidhet kjo qeverie? Keni menduar ju? Mos lutem mos më ndërpret për po e bëj si pyetje. Po e bëj si pyetje, po e bëj si. Okej, dakor. Po unë bëj bashkënim retorike. Dakor. Se ke menduar jo? Domethënë, nëse do bësh një projekt, do t'i thuash këtij populli që të besoj që ore, si do zgjidhet kjo qeveri, kush do ta zgjedhë, çdo jetë kjo qeveri që unë nuk e shoh këtu për këtë që flas unë tash, e para. Dhe ku e shoh unë problemin? Kontradikta e parë që të bie dang në sy sapo e lexon. Goditje me tolerancë zero e strukturave politike dhe kriminale të përfshira në shitblerjen e votës. Po e dini ç'do të thonë kjo? Të lutem, i kam pyetje jo për të hyrë në debat, se ndryshe s'marrojmë. Kjo do të thotë një pushtet i madh shumë që ti të godazësh me tolerancë zero strukturat politike. Dhe këtu do të bëka qeveria. Po prind zotëri, sepse goditjen e krimit e bën drejtësia. Dhe drejtësinë e ketë kapur. Pra, ku del kjo toleranca zero? Sa kohë duhet për të arritur te zeroja nga gjithë kjo shumë e madhe krim që kemi ne për të shkuar tek zeroja? Është pyetja? Kjo qeveria ose është një qeveri revolucionare që e merr pushtetin me dhunë dhe vendos Tribunale del Popolo, si po e thonë italian, do të thënë vendosë gjyqin e popullit dhe dënon në emër të popullit, ose nëse do ndërtojmë demokraci që do shkohet në zgjedhje, kjo qeveria duhet e para të mendohet se si do zgjidhet që të jetë e paanshme dhe mos jetë e revolucionarëve që përmbysin një pushtet të korruptuar. Po është, se kjo është problemi parë. Në revolucion, okej, po më the do bëj revolucion, vlla, bëje, unë nuk kam kundër. Por në qoftë se më thua mua që të shkojmë në zgjedhje të lira dhe unë do bëj revolucion këtej me tolerancë zero. Çet kaçakësh apo jakobinësh nuk kemi. To nuk rrin. E dyta, domethënë, dhe për të ardhur te ideja e Bushatit,
kjo duhet një qeveri me një pushtet dhe me një besueshmëri dhe legjitimitet që nuk do bëjë revolucionin për të kthyer përmbys klasat e përmbysura dhe për ta vendosur diktaturën e proletariatit ose për kundrazi, por do jetë një qeveri pra, dhe në këtë aspekt kjo është një qeveri që do të strukturohet dhe nuk dim si do strukturohet, dhe dyta i duhet kohë. Nuk bëhet kjo dot, dhe ajo që ta mbaroj, se s'më zgjat më, ajo pra kontradikta që qëndron në thelbin e kësaj është kjo, që ju e doni këtë qeveri si instrument për të ardhën pushtet, po s'doni t'i jepni pushtet kësaj qeverie. Dhe kjo, do më thënë, o do mendosh një qeveri të cilës i jep pushtetin tënd, i delegon pushtetin tënd, i delegon dhe ai pushtet në vet, i delegon dhe arrijet dhe hiqet partitokracia në Shqipëri, luftohet partitokracia, pra këtu në futesh edhe qeveri që do bëj fondet, burimin e fondeve të partisë politike, t'i kontrollojë, t'i bëj, ka shumë gjëra që lidhen me këto. Dhe në këtë aspekt, pra, ajo që ndjej unë këtu është që kjo është e paqartë, jo e besueshme, dhe që është si instrument, por që ta marrë njerë pushtetin, por pastaj se dim se sa do bëjë. Këtë nga nxjerr këtë. I këtë fundit nga nxjerr. Intuit është kjo, sepse nga gjithë kjo që lexoj, po si, pse? Unë se të jap argumente, nga ky dokument ti s'më bind mua. Nuk do përgjigjesh. Ti s'arrin do. Ky mendon kështu dhe po të më lësh kohë, domethënë, dakor, pse bindja pastaj është çështë. Unë të jap racionale. është